Bëhu pjesë e një kulture pune ku rëndësi ka rezultati dhe rritja profesionale. Hej, sot po ju jap një lajm të ri. Një mundësi për të punuar me një kompani që e ka stilin e punës amerikane në zemër, pa u larguar nga vendet tona të bukura në Kosovë apo Shqipëri. Po, ISA Consulting po kërkon plot 40 profesionistë të rinj për t'u bashkuar me ta. Nëse mendon veten si një nga ata që mund të jenë, infrastructure engineer që e ka qefin e teknologjisë, support engineer që zgjidh çdo problem me buzëqeshje, quality assurance engineer që sheh çdo detaj, software engineer, qoftë backend apo frontend që e kodon projektin edhe ëndrrën e tij. Imagjino ta fillosh ditën duke punuar nga vendi ku ti ndihesh komod dhe plot motiv, ndërsa puna jote ka ndikim global. Pjesa më e mirë, lëvizshmëria dhe fleksibiliteti. Ti e ke lirinë dhe mundësinë të zgjedhësh ku dhe si po don me punu. E pse duhet të bashkohesh me ISA Consulting? Fleksibilitet total në punë, me orare që përshtaten me ty. Sigurim shëndetësor që mbulon ty dhe familjen tënde. Mundësi për të udhëtuar në SHBA për pjesëmarrje në konferenca dhe takime me klient. Mbështetje për zhvillim profesional me financimin e bursave studimore dhe certifikimeve. Projekte që janë sfiduese dhe frymëzuese. Paga që reflektojnë vlerën dhe kontributin tënd real. Nëse ke pasion dhe ambicie, apliko dhe bëhu pjesë e ISA Consulting, aty ku talenti vlerësohet dhe zhvillimi yt është prioritet. Mos e hup këtë shans, sepse mundësitë si kjo nuk vijnë shpesh. Shko lëshoja sytë webit të ISA Consulting dhe dërgoje CV-n tënde.